Duke besuar që nuk do të fshihet më gjatë dhe që sot zoti Rama do të jetë në takimin e përjavshëm me gazetarët, uroj që të gjejë kurajon dhe t'i përgjigjet disa pyetjeve të thjeshta, pa bërë loja fjalësh, pa kallëzuar prralla dhe pa ju marrë goja. Zoti Rama, prej sa kohësh e njeh zotin Dritan Avllaj i njohur si Tan Lepri? Sa është numri i lejeve të ndërtimit që përmes Tan Leprit i ke dhënë firmave të ndërtimit? Sa është rritur pasuria e këtij sekseri prej lejeve të lëshuara nga bashkia? Në sa kontrata trojesh ndërtimi je pjesë në emër të Tan Leprit? Sa është sipërfaqja e apartamenteve që mban në emrin e sekserit të bashkisë e partisë së Leprit? Sa është pasuria e vendosur në emër të Tan Leprit?